Të gjithë njohim nga seriali Qako Shpia. Mirpo, aktrimi nuk është i vetmi sen që ajo mirët me ta. E kam fjallën për aktorin ton të dashur Fiona Glavica, e cila së fundmi ka edhe një sipërmarje që ju dedikohet kafshve. Se për çfarë kam fjallën, e ndjekim bashkë në vijim. 4 putroshat, miqt më besnik, çdo herë më shumë po bëhen pjesë e familjeve kosovare. Për t'ju gjendur pikërisht pranë familjeve dhe për t'ju ofruar kafshëve një super ambient komod, së fundmi në kryeqytet u hap një adresë e ribrenduar, Brooklyn Pet Resort. Ky ambient fantastik i bën kafshët të ndihen si në shtëpitë e tyre, në hapësirat të jetë komode nuk mungon asgjë. Kjo sipërmarrje është e dyta e përbashkët e aktores Fiona Glavica dhe bashkëshortit të saj, Arb Norit. Në hapje, Vesa, një nga pjesëtarët e biznesit, na tregon më shumë se çka ofron ky resort kafshë shtëpiake. Hoteli ofron qëndrim ditor daycare për pronarët të cilët punojnë apo thjesht dëshirojnë që kafshët e tyre shtëpiake të jenë në shoqëri me kafshët e tjera dhe të socializohen. Përveç kësaj, gjithashtu hoteli ofron edhe larje të kafshëve shtëpiake, qethjen edhe pet shopin, në të cilat gjenden produktet ushqimore për të gjitha kafshë shtëpiake, si dhe aksesorë, si litarët, aksesorët tjerë, pothuajse të gjithë produktet që nevojitën për kafshë shtëpiake. Të gjitha kafshë shtëpiake janë të mirëkëpritura dhe kanë një akomodim shumë të mirë dhe dashuri të plotë, pa marrë parasysh çfarë kafshë është. Akomodimi bëhet në 3 lloje të dhomave të cilat janë më të mira të mundshme, me kushte super perfekte. Ne si Brooklyn Pet Resort për akomodimin e kafshëve tuaj shtëpiake, ofrojmë dhomat standarde, dhomat deluxe si dhe dhomat VIP, të cilat përveç TV-s e cila shihet, kemi edhe një qasje të pronarit rreth kamerave 24 orë për të shikuar kafshët tuaja shtëpiake. Për parahyrjes së kafshëve në ambientet e reja, për hajër dhomave së pari, ja bën dy aktorët e njohur të Qako Shpia, Irena dhe Iliri. Bashk me pjesën tjetër të kastit, ata ishin aty për t'i uruar suksese kolegës e tyre. Iliri nuk i la në dozat e humorit as në urim. Vendi fenomenal, po duket që është hoteli i parë në Kosovë me këtë tipar të biznesit, do me thonë me VIP room, me dhoma të veçanta për çan. Fionës i uroj vetëm suksese dhe që njerëzit sa ma shumë i pru qenë këtu. Po ma mërë mendja që është një prej hotelin më të mirë. Besoj që ka me qenë shumë ashtraj se une ku shkojnë hotel. Arb Nori, bashkëshorti i aktores, është ideatori kësaj ideje që vjen e ribrenduar në investimin e tretë. Që një përshë bizarë dhe një të stafë është një kjo tash, kjo ka qenë ideja me biznesit, kjo kam qenë sudime, kështë më kanë dash ma 10 vjetë investimin e tretë me ba perfekt dhe në detajnë e fundit, ashtë që këmë para pa para 10 vjetë. Bashk në shtëpi e në biznes, Fiona dhe Arb Nori, sa kanë debate me njëri tjetrin? Jo, nuk kena debate për këtu sene, ma shumë jena një mendjes, për në vesh në i detaj të vogël, dikur në ashtu. Për të gjithë pronarët e qenve, përvoja me këtë resort është diçka që duhet provuar. Hoteli është mjaft komod dhe krejt pronarë që punojnë, si kësha sugjeru që se nuk kanë ko qenë mi vizë. Edhe në qëndrim ditor, edhe në hotel, kemi ushqim, aksesor, transport, vendor, ndërkëmtar, të gjitha shërbime që menojnë që përqenin, të gjitha i gjenë Brooklyn. Fiona, si që njojnë pajtesa, na tregon më shumë për emrin dhe sfidat deri në hapjen e Brooklyn Pet Resort. Para 6 viteve ka qenë hera parë kur e kemi bo hotelin bashk, dhe tash kjo hera e tretë. E treta e vërteta, është hoteli është ribrendu, është bo në Brooklyn. Brooks është njëri prej qenve tonë, edhe në bazë të emrit qeni tonë, e ka emrin edhe hotelit të në Brooks, Brooklyn. Gjdo sen që përshën i ka qenë sfit deri këto. Eh, pikërish në këto hapsira, lindi, njohja dhe rjedhimisht historia dashurisë mes Fionës dhe Arb Norit, mos luaj ti rol nostalgjia që të mos i ndonë këti vendi e specifikisht këti biznesi? Po, kjo ka qenë hoteli njëjtë për i bjenë. Thjesht na qatë dashnin tonë edhe dashnin për hotelin e kemi rritë, e kemi pru në qëtë nivel që jo pësheni sot, edhe që kjo është ajo. Në një djali, me angazhim në serial, angazhim si ligjeruese, tashmë dhe me biznesin e rihapur, Fiona, qysh për jadel? Thjesht, po besoj që menaxhimi i kohës kam ndihmu me jarit gjitha,
Sot i kom përfundu ligjëratat e fundit, kështu që jam pak më e lirë deri në pranimin e studentave, edhe të provimeve, kështu që fokusohem pak ka hoteli, pak në serial, thjesht menaxhim kohë. Brukslin Pet Resort mund t'a gjeni në rrjetet sociale e Të Hapur Për Ditë në krye qytet.